Gjatë vizitës saj në qytetin e Korçës, ambasadoria e Francës në Shqipëri, Elisabeth Bersak, i është përgjigjur interesimit të gazetarëve në lidhje me shtetasit shqiptar, të cilët kërkojnë azil në Republikën Franceze, ashtu siç ka komentuar kalimin e migrantëve shqiptar nga Franca në drejtim të Anglisë. Ambasadoria Bersak edhe një herë tjetër është ndalur tek amnistia fiskale. Madje ka qenë e prerë kur tha se qeveria duhet luaj të njëjtën muzikë me vendet e Bashkimit Evropian. E pyetur për protestën e opozitës të datës 12 nëntor, ambasadoria ka prerë shkurt kur tha se çdo kush ka të drejtë të manifestojë e protestojë. Ambasadoria franceze në Shqipëri, një ditë më parë, pa praninë e gazetarëve, ka pasur takim me kryetarin e Bashkisë Korçës, Sotir Aqfilo, dhe prefektin e Qarkut, Nerti Ljole. Ndërkohë, këtë të mërkur është takuar me specialistë të qendrës së transferimit të teknologjive bujqësore në qytetin e Korçës. Je voudrais vous rappeler quelque chose, j'espère que vous avez tous lu le rapport de l'Union européenne, le rapport de la Commission européenne.